Rrëkëtime të reja i presin studentët e Universitetit Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Për herë të parë në këtë universitet, do të aktivizohen dy programe të reja studimi, Arkitektur dhe Inxhinieri Ndërtimi e Mjedisi, në bashkëpunim me Universitetin e Firenzës, një nga qendrat më të rëndësishme për kërkimet shkencore dhe formative në Itali. Prej një viti një grup pune po studion organizimin e kurseve të diplomimit në arkitektur dhe inxhinieri, diplomimi dyfisht ku diplomat të vlesin në Shqipëri ashtu dhe në Itali. Për të prezentuar programet e reja, ishin të pranishëm dy përfaqësuesit kryesor të këtyre degëve të reja. Arkitektura, e cila do të zhvillohet si një cikël unik, me kozgjatje 5 vjeçare, dhe inxhinieria e ndërtimit dhe mjedisit, që do të zhvillohet si një program bachelor me kozgjatje 3 vjeçare. Firenze ka zgjedhur të vinë në Universitetin Zonja e Këshillit të Mirë, ashtu si që universitetit tuaj, ju duk me vënd të beson të tek ne, për të vendosur bashkë për hapjen e një rrugë të re edukuese, që është mjaft e lidhur me formimin e Europë dhe pajtohet shumë mirë me kartën e Bolonjës, duke bërë të mundur njohjen e lëshimit të diplomës nga të dy universitetet. Sot 10% e studentëve tan vijnë nga jashtë Europës dhe janë të paktën 100% studentë shqiptar që studiojnë në kurset tona të arkitekturës. Ky bashkëpunim do të jetë shumë i mirë, si për studentët dhe profesorët shqiptar, ashtu edhe për ata italian. Këto programe ju bën të njohur maturantëve dhe prindërve të interesuar. Objektivi i përbashkët i të cilave është formimi i figurave profesionale të kompletuara, me aftësi dhe njohuri që i përshtaten kërkesave dhe sugjerimeve të direktivave të bashkimit evropian. Titulli dyfisht dhe ky formim bashkohor i jep të drejtën të diplomuarit të konkurrojë në tregun e punës në Shqipëri, Itali dhe në çdo vend tjetër të bashkimit evropian.